mbje thellë e logjikshme për atë që farë tregojnë skuadrën të kushin lojë? Po, që atë tregojnë lojë, ashtu është. Po edhe unë që farë di për ekipin tim, do thëmë gjatë së tërviteve për si jemi përgatit për fillimin e fazës tretë, e di që kjo do ishte, po themi, rjedhoja e lojës, rjedhe natyrshme e lojës, sepse në pas disa dëmtime, përveç se disa që janë një kohë shumë gjatë, si Shima, që është kapiteni, po kemi përbërim familjare vogli që ka disa kohë që nuk se vitet regullisht, dëmtime hysa, po themi, dhije që formacionin nuk është shumë i madhë, është i vogli, dëmtimet janë shumë të edhe u prista, po themi. Objektivi thjesht për qenë në katër apo mund të pretendojë diçka më shumë? Jo, për momentin ne kemi objektivin tim në katër, nuk pretendojmë diçka. Themi ta sigurojmë matematikisht të paktën në katër, mos rrezikojmë me play-out e ku diun. Kjo është objektivi jonë. Po them që është i mundshëm. Profesor, një trajner që keni besuar gjatë sezonit, por edhe më herët elementi shqiptar. Diçka veçantë. Kjo nuk është se shumë nga qefi, kupton? Ndoshta kaq shumë sa çkeni ju, nuk do e kisha preferuar son, por edhe unë do isha shumë i gatshëm të kisha 2-3 ndihma të paktën. I bën mirë, po themi, ekipit tim, edhe lojtarët shqiptarë ngrihen nivelin, duke luajtur kreatyrë, po i bën mirë, po themi, edhe rezultateve patjetër se kanë rotacion, kanë pushime, kanë më shumë. Sezoni i arshëm priteni diçka më shumë? Sezoni i arshëm presim të paktën gjasat janë të mirë, me ardhen e shefes klubit të re, të ndryshimet në klub ndihen, jo vetëm, po themi, në mbështetje morale, po edhe në infrastrukturë, ka ardhur mbështetje shumë e mirë. Kemi, po themi, disa përmirësime që të dukshme, edhe vitin që vjen, po themi, duken gjasat që do ketë ndryshime për mirë. Që shikoni me te për profesor si favorit për kampion? Them drejtën, e gjithë tresha që është përpara është favorit. Kanë ndoshta disa, po themi, në rrethën e basketbollit Shkodrën e quajnë jashtë, po themi, luftës për titull, por unë nuk e quaj dot jashtë, edhe sidomos me ardhmën e profesor Afrimit që unë njoh shumë mirë, do jetë patjetër tresha që do bëj, po themi, finalen e kampionatit. Pikërisht pra me ardhmën e Bidarit në Shkodër, si shikoni trajnerë shqiptar, duhet të besohet më tepër drejtimi? Po tash jo vetëm trajnerëve shqiptar, por çdo produkti shqiptar, unë të them që duhet të besohet, se ne që duke filluar që nga ato që hajmë, që ushqejmë, që pim, kemi më shumë drejtim, po themi, jashtë vendit se sa brenda. Jo, imagjino tash lojtarëve e trajnerëve që janë patjetër për të mbështetur më shumë. Faleminderit.